dashuri është ndjenja kryesore e jetës. Është ajo që përcakton jetën e njeriu. Dhe në rasin nuk do bësh këtë, ku do t'i kënosh tjetër? Dal nga një trishtim, hyj në një tjetër, ti do më dashurosh pa tjetër, e tjera. Kur lexojmë poezit Fatos Arapi, dhe sikur mos tjetë emri aty, ne kuptojmë ritmin e këtyre poezive. Kjo është e rëndësishme për një poet, dhe mendoj që Fatos Arapi ka mundur ta arrijë këtë përmes vargjeve të tij. Që ai në një farë mënyre krijon atë dyzimin dhe thotë edhe për lirin, edhe për zhgënjimin, është fare i hapur, nuk ka nota patetizmi. Edhe thot, ja pra, e kam lirin tani, por unë jam asgjëja i lirë. Janë vargje me të vërte antologjike dhe që nuk gjënde në poet të tjerë të letërsisë Shqipe. Aje donë të shumë Vlorën, Zvërnesin, Vëllindjen, dhe të dy poet kam parë një dashurit të tjilë të rralë emblematike. Të Petro Markua dhe Fatos Arapi. Qofse për shkakun për shqiptarët e dinin në Lazgush për Adetin Zdegur, megjithëse ai vdiq në 89-ën, edhe nëse Mitrush Kutelin ato domethënë e kishin harruar prej kohës sepse sistemi i kishte bërë të vdekur dhe kemi atë ringjalljen e madhe pas 90-s për shkak të fuqisë të madhe të tyretarit, Fatos Arapi mundit mbjetonte për shumë rrethana të cilët mund ta kenë bërë të pranueshëm edhe se u duaj. Dhe shpesh e thotë që dashuria nuk mund të dua pa një dhimbje të madhe. Kjo dashuri më shkakton një dhimbje shumë madhe. Në fund fundit ne e dim shumë mirë, sepse nuk ka dashuri pa dhimbje. Që Fatosi e shikon vetmin si një dashnore të vjetër, sepse e ka patur në vetvete pak largimin nga mjediset urbane. Dhe ai shpesh shkon dhe në këmë nga Vlora në Zonec. Pse i thoshon? Shikoj që parisët, flasë me ta, shikoj detin e njonit, për shka mbrekullisht sa përëndimi djelit në Sazan, kur bje në kodrën ti me dëvreshtave të babajt, thoshtë. Për nuk ka gjemë të buku kurën pelikanët dhe pulbardat në ishë, thoshtë. Dhe unë shikoj aty, thoshtë, disa shpirtra që më rinjallën nga bota e feministime që u isha i vogur, thoshtë.